se zdi me lu letra ty se ti kisha kalzu që shlujim nga këtë. Ka me bota është na me këtë mikëtë. Edhe 24 orë si kena dhonë as me hongër, as me pijas. Mundet me na dekë mi edhe s'kem që ka bojnë. Shpend, ruju! Dalju! Rekull! Shëntuk! I ke jelikun. Ma shpejt, shofer, ma shpejt! Hapi syt, shpejt! Hej, shpejt! Shpejt! Qyqa, shpejt! Shpendit. Nuk mujta i thash pranë verës t'i tregoj. Qa ta policia, shef? Qysh kësh ndodh? Pas ka ndodh periferit qytetit. Shpendi ka qenë me një rast të kidnapimit të një fëmiu. Shqyrë që e ka pas i lekun antiplum të veshëm. E qysh e kanë plaguos, pra, shef? Ka dasht me shpëtu një fmi. Ata pas kanë qenë dy kidnapues, njënin e ka neutralizu mirë, po kjo i dyti e ka kap fmiun, e ka vendos revolin kokë edhe ka detyru Shpendin me u qarmatos. Oh,
Shpend, shpend, shpend. Ko shpend, një gjysh është? Sa i radhe gjendja nuk është bashkë lehtë, duhet të prish. Është gjallë? Po, po, gjallë, gjallë është, po... Nuk dim ende asë gjallë, dheri sa së dalin mjekëtë. Po që sa ku ka që nuk keni informacion? Po mjekëtë ende s'kanë talë, s'dim asë gjallë. Mirë, stani, hajë se kalën, bo është bandi mirë. Shafa, ta mani kafe? Ja. Të më verë? Jo, të më verë. Vërë, mërë një gotuji. Po. Ka ndodhë një rast tragjik sot, e tu shpendin e kanë qëllu. E kur pas ka ndodhë? Sot. Pak pare se të përëndoj djeli. E a është mirë, thash? Pram vera tha që ende nuk e din, nuk kanë shumë informata, janë duke pritur. Të pak të në ta dim, a është në rrezik? Po, shumë. I ka marrë dy plumbë në trupë. Pra kjo ta kemi shte mi ju të regu që pramvera sonte nuk vjen, edhe ne duhet ta vazhdojmë punën. Regull. Qka ndodhë dash me atë rastin tjetër? Edhe unë deshta për këta me bisedu. Është mirë me folë me njënën prej hetuzve tjerë me njerë? Po, ide e mirë, unë do të flasë. Doktor, si është Shpendi? Shpendi është tjelë pashenja jetën emergjantë, pulsin një kemi këthyre, por... Qka por? Fënë, doktor. Shpendi ka umë një sasit të madhe të gjakut dhe nuk kemi mundësi t'ja kompenzojnë. Ska problem, doktor, një e pim gjak. Po, ne. Problemi është aty që Shpendi ka një grup troll të gjakut, AB. Mas. Mas. Prit, që të më thonë kjo AB? Po, shef. Grupi AB veç 2-4% e njerëzve të botës e kanë këtë grupë. Tash? Ne sa po ja dham dozën e fundit dhe brenda 3 orëve duhet t'ja sigurojmë dozën tjetër. Ndje keq. Albert? Ka të bëjmë, Albert. E qeta? Ha? E qeta? Për në marë si. Hajde mas mi. Lutëm, gjithësë. Bëllatë më, osu mërzit. Lëndit, hajte ullë qëto. Osu mërzit, ata shku me marë gjakë, edhe jo me sigur që gjithë shka. Do të shkoj mirë. Që... Lutem, mundo mu qetsua. E di që vështirë, po... Alo? Pravera, më dëgjën? Që u bubë shpendin, a... Që pëthojnë doktorat? Pa është zotin, anë i shuqyrë pra që pas kanë gjithë gjak. E kur pa pritë të tash me i në operacion? E mirë,
Jo, vëq, u mëna më rëkë, gjithë shka është në reku këtë, po. Falem derit shumë. Hajtë, të gjohemi. E jo, s'po kryet, s'po kryet. Po s'ka fajnë, gjallin është mërzit. Mam, pse babi nuk ka valë? Mam, diçka po ndodh. Jo, pritoni, diçka po shoh. Se tash do të vinë në shpër. Mam, babi ka telefonin fik. Na nisë më shumë po shoh në një flos. Okej, tung. Bota gjakot po transferohet në salën e operacionit, gjithë shka është gati. Po kur do të adimë gjendjen e ti? Në momentin gjithë shka është gati për fillimin e operacionit. Kone sakë nuk mund të adimë, por në apet një punë e madhë. Përderit. Përderit. Të dashtë. Ne. Stani, banu e fort. Shton Shpendi. Shpendi është i fort. Më bërë shumë, bre. Po shkeme kërkuna i doktor, kështu nuk durohet, ma. Në vetë. Uri, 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 që. Ske si që më. Shumë, bre, më.
Djek. Djek. Ja dollu. Ashtë mirë, doktor? Po, është pëtua. Operacioni u këmë në sukses. Doktor, Shpendit. Ta është duhet kujdesemi shumë për Shpendit, për një kohë gjatë. Pa më rrë, doktor, me gjithë do të kujdesem. Do të të regoj kur mund të asheni. Shpendit. Doktor, Shpendit. Su Shpendit. Kaljaj. Shumë shpejt kemi dalë prej këtu ujit. Boj fort zemër. Ti i fort. Ke një mision, zemër. Alo. Po. Kush e ka vërtetu këtë punë? A jeni të sigur që ka vdek 100%? Në regull, në regull. Shumë mirë. Jo, do të kemi një ndërrim të planit kësaj here. Keni me shku në Shqipni. Në Shqipni ju pret një person, e aty keni me ndru kamionin. Është e qartë.
Kur ta ndroni kamionin, me kamion të rinë nisni për Ulqin. Po. Edhe në Ulqin ju pret një person tjetër me një kamion të rinë. E ngarkoni mallin atë kamionin e ri edhe dilni në Kosovë. Po, po. Po. Keni kujdes kur kaloni kufinin e mallit zi me Kosovën. Për arsye se patrollat e policisë janë shpeshtu. Qartë. Dërgesa jote do të vi masi të ma verifikojsh që 100% është vraj person edhe ma nuk do të kem punë me ta. A o kuptu? Sa herë të kam thonë mësëm përmen emna në telefon. Nale! Që është gjendja e Shpendit tash? Gjendja pacientit tash është mirë. Deri tash ka shku perfekt, do më thonë fal ndimës parë që ju ka jep, fal intervenimit kirurgjik që ka pas. Deri tash është mirë, pacientin e kemi ende në intensiv, shpresojmë sa të përmen zerë, me qiton dhomë, të shofëm çdo sen. Deri tash ka shku mirë shumë. Po di tash mbetet, më shpresoj që ka më shku deri, edhe më të mirë. Që të zërin të me djenë, bab. Po pëse për bab, i ke piti lindës ti mend. Bab, bobi me i mirë në botë. Pëse për bab, i ke piti lindës. Ti, bab, e ti. Të që në lasë të përën, bab. Në pas gjithë të natë në ndër, bab. Për që mamë se ku je. Më ke matë më shakë, bab. Sa pas në foj. Se e mora vesh vetë, bab. Bab? Bab? A po më tregonë që fa në gjeni është, nësi e baba. Kolegë, më në gjeni pa përshkënë. Për momenti që mora vesh, që më bo prindë, me njësë më pritit më shku, më kry që këmë tremë, edhe sa në rëmëjtë. Edhe dy orë? Edhe dy orë. Shku me po t'jollin. Më thanë më kanë gjohë mu. Sa kilogram? 3600. O, mashallah. Shumë kanë sukses. Besoj që kanë sukses. Në thotë drejtë mu, kur më thanë lajmin, këm qenë në shkollë në vështre. Dhe për fatë keqë, këm qenë në drejtë natës. Mërë kolegë, në minutat heqë nuk më veqë. Prejtë, si u bo me në gjesë me erë autobusit shkollës. Në bonën në fest për lindit dhe orët? Jo, ma si ullëshu gruja për i spitalet e banën festën. Familjarët në shkëma? Po, familjarët. Qështë të po mene e dhe? Lek, vesh po. Jemi të rëthum po dhe shullbojmë nga të gjitha anët. Dhe përsevesh, jemi të rëthum po dhe shullbojmë nga të gjitha anët. Alfa Kontrol, Delta 6. Po nisëm në asistencë, Delta 5. Thank you.
sa fëshek. Мать!